Temperaturat e larta dhe vranësira mesatare kalimtare, ja si parashikohet moti për ditën e sotme. Për ditën e sotme, vendi ynë pritet të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme. Kjo fal ndikimit të masave ajrore të ngrohta e të thata, si dhe ndikimi prej disa ditësh i anticiklonit të Azoreve. Moti pritet të jetë i kthjellët me kozgjatje me diell, si dhe nuk do të mungojnë vranësirat mesatare kalimtare transparente, kryesisht në orët e mesditës. Era pritet fry me drejtim veri perëndim veri lindje me një shpejtësi nga 1 në 6 metër në sekond, dërsa për gjatë dijes bregdetare lugina 10 metër në sekond duke bërë që valzimi në detet jeti forcës 1 deri 2 ball. Temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arin. Në bregdet 14-26 gradë Celsius, në vendet e ulta 12-27 gradë Celsius dhe në vendet malore 9-21 gradë Celsius.